Edhe për mua është interesant tranziti për arsye që unë e kom praktikë shkollën në klasën e 7 edhe jam avancu këtu për muzikë, për detyrë shtëpie edhe tash jam si gitarist, mësoj gitarë edhe kam dëshirën që fëmijët e lagjës tranzitit që mos ta ndërprejnë shkollën si kur unë që kom ndërprejnë ashtu në klasën e 7, dëshira jam mos që për shembull fëmija tranzitit i kanë këtë që ka në vitit për shkollë, dhe me thonë, unë ma herët nuk kom pas një shkollë dhe kom pas dëshirë për gitarën dhe nuk e kom pas, dhe me thonë, kom e mësuar dhe nuk e kom ditë ma shkurt ku. Kurse tash mi janë tranziti kanë të gjithat dhe kanë ku me avancohen këtu në shkollë dhe i kanë kretë dëshirë që ka mundë ata mi vojë, të cënë këtu.